mbajtur gjuhën, identitetin që shkon edhe të simbolet. E unë mendoj se gjuha është një gjë shumë i rëndësishme, sepse një komunitet vjen stisur ka gjuha, jo? Mm-hmm. E shpes shumë harrojin, sepse janë të hutuar nga gjira tjera. Dhe kur një identitet, unë mendoj, gjatë më shumë se 500 vjet, do të thotë se është një gjë shumë e çmuar. Ashtu është. Për të arsye, një identitet mund të krahasohet me artin, sepse ato kanë të njëjtin qëllim, shoqërojnë njeriun në thelbin e tij te përjetësia, jo? Në l'eternitas, si somina. Dhe për të arsye artisti, si se ti, unë jam dramaturg, jam zënë me teatrin në Gjuhar Breshe. Mm-hmm. Artisti dramaturgu ka një rol themelore. Profesori im të Universitetit Torino më mësoi teorinë e korit, si pas të cilës dramaturgu buhet protagonisti i komunitetit sepse përshkruan jetën e përditshme. Edhe poezia lotë një rol themelor. Pra, që rriminjeri ishte të kapet pas gjurmave të artit, për të arritur të lartësit e ti. Paul Ricoeur, një filozof francez, ndajti daloi identitetin në diloj. Identita idem, identita ipse. Identita idem, identiteti që mbahet njëta gjë, që gjithmon ajo. Identiteti ipse, identiteti narrativ, okay? Që e përdorur sa të vuhemi në komunikim me tjetrin. Kupton? Mm-hmm. Atëher identiteti ipse që përdorim artistrat, dramaturgu, poeti, regjisori, të shkojmë edhe tjerë gjira, është merë gjira nga identiteti ipse. Kupton? Po. Atëher kjo marrëdhënie, identiteti idem, identiteti ipse. Identiteti idem si burimi, kupton, ka del identiteti ipse që identiteti artistit.